Shumë të dashurit ton, Elona dhe Aristan, del pak si me rrim, po të na falni, Meri, Greta dhe Agra. Nga thellësia e zemrës ju urojmë martesën, faqë një jetë lumtër e dashurit plot, u trashëgofshi jo me një, po me 4 ose me 5 fëmijë. Kjo është dëshira hartë e cilë e del edhe nga zemra. Na vjen shumë keq që nuk marrim pjesë në gëzimin tuaj, sepse ju tashmë e dini arsye dhe vështirësitë tona, por besojmë herë tjetër do shihemi e do shmallim me njëri tjetrin sepse edhe malli na ka marrë. Edhe një herë pra, ju urojmë lumturi të plotë dhe u trashëgofshi. Ju puthim për së largu dhe marrim pjesë në gëzimin tuaj. Miropafshim.